Arena është restorant shumë i bukur, është restorant me pamje të stadiumit, është brenda në stadium, ti ulesh dhe ke fushën e stadiumit, sidomos në ditë me diell, është spektakolare. Sa vjet ka si restorant? Po diku te 5 pak Bashkë me stadiumin. Bashkë me stadiumin, njësoj janë hapur. Sa vjet që ti? Unë jam 25. Sa vjet ke shef? Tek Arena po bëj 3 vite, në Guzhim po bëj diku te 8. 8 vjet. Ke hyrë që 17 vjet? 17 vjeç në Po Guzhim. si hyre në Guzhin? Për në Gjermani edhe unë. Je fjani dhe i kontrokitje. Por që vjenëm edhe këtu, po Shqipëria... U stërvite për Gjermani edhe ngele Shqipëri. Shqipëria ka... Si? Si Alfat Gjermani. Jo më dhe Gjermanisë duhet me thëmë falemderit, pak të na pas ka mbush me shefa. Guzhinat shqiptare kanë filluar një ecuri shumë të mirë dhe besoj se edhe këtu është goxha mirë për të ndajtur. Po jo mirë është, do të ti gatun kur vion aty që ha. Po, pa tjetër. Edhe? Të them falemderit tani, sa ty s'ta kam thënë. E di vetë, ti e di e ke provuar dorën tonë, tani po të shpjegoj pak edhe pjatat, ne jemi një restorant klasik italian në shumë Po me prodhim shqiptar. Por që me prodhime shqiptare, peshkun e marim në Durrës,